A ka të drejtë thot burri me ndalu me fol me nanën. Edhe pastaj vazhdon arsyeja pse, se nana ka bërë disa vepra të këqija. Themi parimisht nuk ka drejtaj me të ndalu ty me fol me nanën. Absolut, absolut, absolut. Kjo është origjinë. Do të ki drejt me thon burrit unë s'ngoj, unë du me fol me nanën tame. Parimisht që shto që ndron kjo meselë. Pastaj vjen të kalojmë te pika B. Nëse nana jote ka bërë diçka e cila është rrezik edhe për jetën tone, për moralin tënd, për besimin tënd, do të thonë mundet me të prish ajo me një vepër, do të thonë se çka fjala ka bën disa vepra të tjera, unë nuk e di çka janë ato vepra të këqija. Por themi kështu, nëse ato vepra të këqija prekin ndin në fe me magjia, me këso gjana ose prekin moral. Prekin moral. Në këto raste, ndoshta do të thonë burri du të jetë më i kujdesshëm me ty, me thonë vënia me anën me nanën tonë, se nëse ajo të nxit ty për shkak ka amoraliteti ose ka kufri, audhu billah do xhana, atëherë në këtë rast themi, pra burri nuk ka drejt me të ndalu total, por bën ndoshta me të këshillu, ndoshta kur të flasësh me ta, me qenë dhaj pranëshëm aty, jo se ai me të ne ty si roje mbi kokë, por thjesht për sigurinë tonë, për sigurinë e familjes, mos me të prish, mos me të bëj diçka që mund të më ndikoj te jeta jote, te feja jote, te morali jote, te jeta bashkëshortet edhe fëmijëve tu.